Armando Broja është rikthyer në stërvitje me pjesën tjetër të ekipit të Burnley. Panorama Sport kishte paralajmëruar se pritet të jetë i gatshëm pas kësaj jave ku është rezervuar sfida me Bournemouth. Data 21 mars që rezervon takimin me Fulhamin është sfida ku mund të ketë sërish minuta për Brojën. Fotot e publikuara nga klubi i Premier Ligës tregojnë pikërisht sulmuesin shqiptar duke shtuar alternativat për trajnerin Silvinjo. Prej kohësh Broja përballet me vështirësi për shkak dëmtimesh dhe gjendjes fizike. Ndeshja me Poloninë është vetëm dy javë larg dhe gjasat janë që ftesa e Silvinjos të mos mungojë. Broja mbetet futbollisti i vetëm i kombëtares që luan në Premier Ligë. Pas dëmtimeve të Mirlind Dakut dhe Rei Manajt, rikthimi i tij në stërvitje është lajm mjaft i mirë. Transfermarkt është i specializuar për vlerësimet e lojtarëve në treg. Këtë muaj ranë në sy rritjet e Anis Mehmetit dhe Ernest Muçit, respektivisht me 14 dhe 11 milionë euro. Së fundmi është publikuar vlera e përditësuar edhe për Brojën. Bie në sy sulmuesi i kombëtares që ka humbur 2 milionë euro të tjera. Tashmë është në kuotën e 8 milionë eurove dhe renditet i pesti nga lojtarët e kombëtares. Vendi i tij qëndron pas Mehmetit, Asllanit, Muçit dhe Dakut. Për Brojën është vlerësimi më i ulët që pas moshës 19 vjeçare. Në dhjetorin e vitit 2021, ndërsa luante me Southamptonin, vlera e tij kapërceu në 9 milionë euro. Ajo periudhë kujtohet me nostalgji pasi bënte mjaft mirë në Premier League. Armando Broja pritet të rikthehet me skuadrën e Burnleyt pikërisht më 16 mars. Kjo është data që raportohet së fundmi, ndërsa tregohet se Broja do të humbasë dhe takimin me Bournemouth për javën e 30 të Premier Ligës. Hera e fundit në fushë ishte më 7 shkurt. Broja vendosi kështu në dyshim praninë e tij për duelin me Poloninë në transfertë. Bëhej fjalë gjatë kësaj kohe për një dëmtim të vogël që është shkaktuar nga një goditje ose përplasje. Fakt është se informacioni nga Burnley ka qenë i cunguar. Fillimisht u fol sikur bëhej fjalë për një zgjedhje të trajnerit Parker për ta lënë jashtë. Tashmë rezulton se e gjitha erdhi nga një dëmtim. Gjasat janë që të shikohet ndaj ish-klubit të tij, Fulhamit, më 21 mars. Trajneri Silvinjo ndërkohë po punon me listën e kombëtares, Broja është një nga emrat që konsiderohet pjesë e saj. Kombëtarja shqiptare do të luajë pas pak javësh dy ndeshje shumë të rëndësishme në kuadër të Kupës së Botës. Për herë të parë në histori kuqezinjtë janë kualifikuar për në play-offin e Botërorit, aty ku na pret një rrugëtim i vështirë. Fillimisht Shqipëria do të përballet me Poloninë në datën 26 mars në Varshavë dhe duhet një fitore historike për të pasur mundësi që të luajmë në finalen e madhe kundër fituesit të çiftit Ukrainë-Suedi, sfidë që do të luhet në Stokholm ose në Spanjë. Trajneri brazilian Silvinjo është rikthyer prej javësh në Tiranë dhe ka nisur përgatitjet për këtë rrugëtim. Krahas vëzhgimit të lojtarëve të kombëtares që mund të jenë pjesë e skuadrës në play-off, Silvinjo dhe stafi i tij po studiojnë dhe rivalët me të cilët do të përballemi. Trajneri i kombëtares së bashku me ndihmësit e tij Doriva dhe Ervin Bulku kanë zhvilluar gjatë kësaj jave një vizitë pune në Turqi, me qëllim ndjekjen nga afër të disa futbollistëve të ekipit kombëtar që aktivizohen në kampionatin turk. Stafi teknik kuqezi ishte fillimisht i pranishëm në stadium për sfidën e Kupës së Turqisë mes Başakşehirit dhe Trabzonsporit. Gjatë kësaj ndeshjeje, trajneri Silvinjo dhe bashkëpunëtorët e tij vëzhguan nga afër performancën e sulmuesit të kombëtares Ernest Muçi, i cili u aktivizua si titullar dhe qëndroi në fushën e lojës për të gjithë 90 minutat, duke dhënë gjithashtu dy asiste në fitoren 4-2. Vizita e stafit vazhdoi dhe një ditë më pas, ku ata ndoqën nga tribuna një tjetër përballje të kupës, atë mes Beshiktashit dhe Rizesporit. Në këtë takim mesfushori Kristjan Asllani u aktivizua për skuadrën bardhezi duke hyrë në lojë nga stoli në minutën e 78. Ndërkohë, mesfushori tjetër i kombëtares Qazim Laçi, pjesë e Rizesporit, nuk u aktivizua dhe e ndoqi takimin nga stoli. Pak ditë më parë, stafi teknik i Kombëtares së Shqipërisë zhvilloi një vizitë pune në Itali në kuadër të monitorimit të futbollistëve kuqezi që aktivizohen në kampionatet europiane. Vëmendja kryesore ishte përqendruar te përballja e Serisë A mes Lazios dhe Atalantës, ku luajnë dy nga shtyllat e përfaqësueses shqiptare, Elseid Hysaj dhe Berat Gjimshiti. Mbrojtësi shkodran i Lazios nuk po kalon një moment shumë pozitiv te skuadra e tij, ndërsa mësohet se takimi mes stafit të kombëtares dhe futbollistit është zhvilluar disa ditë më parë në Tiranë. Ndërkohë, me kapitenin Gjimshiti, stafi teknik ka zhvilluar një takim në Itali. Përtej ndjekjes së ndeshjes nga tribuna, përfaqësuesit e stafit teknik kanë zhvilluar dhe biseda të drejtpërdrejta me lojtarët. Gjatë këtyre takimeve janë diskutuar jo vetëm sfidat e muajit mars, por edhe forma dhe gjendja aktuale e futbollistëve në klubet e tyre. Kjo vizitë në Turqi është pjesë e strategjisë së stafit teknik të kombëtares për të monitoruar nga afër gjendjen dhe formën e lojtarëve shqiptarë që aktivizohen jashtë vendit. Përmes kontakteve dhe vëzhgimeve në stadium, trajneri Silvinjo synon të ketë një panoramë sa më të qartë mbi formën e futbollistëve përpara sfidave të ardhshme ndërkombëtare. Armando Broja është shumë pranë konfirmimit për të qenë mungesa e madhe e ndeshjeve play-off, duke qenë se prej javësh është jashtë skuadrës së Burnleyt si shkak i dëmtimit të pësuar, i cili vazhdon të mbetet enigmë dhe ende nuk është e qartë se për çfarë dëmtimi bëhet fjalë. Sakaq, jashtë vazhdon të jetë dhe Medon Berisha, i cili prej muajsh është i dëmtuar me Lecen, duke munguar për disa ndeshje dhe pritet që të rikthehet në fushë në javën e parë të muajit prill. Ndërkohë së fundmi dhe Simon Simoni është raportuar i dëmtuar dhe nuk dihet se sa do të mungojë.